Të nderuar qytetarë të Porojt, Gjepqishtit, Lagjes Drenovec dhe Gjermës. Shumë të respektuara familje të dëshmorve, invalid të luftës, ushtarë dhe eprorë të ushtrisë shlirimtare kombëtare. I nderuar komandant i brigadës 112, Mujdin Aliu, zotri Hasbi Lika. I nderuar kryetari i degës, zotri Atila Recepi. Të nderuar ministra, deputet, funksionar të BDI-s, të nderuara shefat e shtabit, si ai i përgjithshëm edhe ai lokal, zotri Abdilaqim Ademi dhe zotri Gjevat Ademi. E nderuara zonja Teuta Arifi, krijetare arshme e komunës Tetovës dhe barsi i listës zotri Hisen Gjemaili. E nderuar komandant dhe lider i Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Ali Ameti. Jam i nderuar për privilegjin që më jepet për të paraqitur para antarësisë dhe simpatizantëve të BDI-s në Porojnë legjendar të Mujdin Aliut dhe në vatrën e Universitetit Shtetëror të Tetovës. Prandaj kjo më ngjall edhe emocione të veçanta. Të flitet për programet dhe të arriturat e BDI-s që janë realizuar dhe që do të realizohen para liderit Ali Ameti është vështirë. Sepse kryetari për çdo fjalë dhe premtim që të jepet kërkon përgjegjësi ndaj atyre fjalëve të dhëna. Nuk mund të flitet për punën dhe programet të aktiviteteve zgjedhore para shefit shtabit komunal, zotrit Gjevat Ademi, sepse ai për çdo punë kërkon llogari dhe se me një përkushtim të veçantë e ka pranuar këtë detyrë për t'i kontribuar fitores së madhe të BDI-s me 24 mars në komunën e Tetovës. Të nderuar, më lejoni që edhe unë e sonte në paraqitjen time, para të pranishme, të kërkoj votën për zonjën e nderuar Teuta Arifi dhe barcin e listës bashkluftarin tonë, zotri Hisen Gjemaili, për di arsijet. E para që unë si këshiltari di mandateve para prake, pata rastin të bashkëpunoj dhe t'i njohë për kushtimet e tire. E dita që a këthejmë krenarine në përkëmbër qitetit e Tovës gjatë këtire 4 viteve të fundit të uthequr nga oponenti in PDSH-ja. Gjatë viteve 2005-2009, komuna e Tetovës e uthequr nga zotri Hasbi Lika në ratë të parë u përkujdes. Në ratë të parë u përkujdes për familjet të dëshmorve dhe invalidët e luftës. Realizoj shumë projekte në gjithë qytetin, po ashtu edhe në gjithë fshatrat që gravitojnë në komunën e Tetovës, si në infrastrukturë, po ashtu edhe në të gjitha sferat e jetës. Të nderuar, për këtë arsye kërkoj që nga ju që të votohen kandidatët e BDI-s për të vazhduar me punën aty ku ngelëm në vitin 2009. Periuda 2009-2013 ishte ngjërë periudat më të errëta në nuthëqen e komunës nga oponenti im, të cilët sot paraqiten me sloganet faqebardhë, por me punët e zeza shkatruan qytetin e Tetovës. Puna e para ata që bën gjatë mandatit tiri ishte ndërprerja e ndimave financiare për familjet e dëshmorve dhe invalidët e luftës. Me një administrat jo profesionale të stëngarkuar që ka zhitur komunën me një borç të madh.
Qyteti i Tetovës, sot si asnjëherë më parë, është gullfatur nga bërloku i cili mund të shihet në çdo skaj të rrugës. Keq përdorimet në ndërmarrjen komunale dhe mos paguarjen e rrogave të punëtorve. Kurse tash dalin pa fije turpi dhe mashtrojnë popullatën e Tetovës, se për tre muaj dua sjellin ujë për pije. Duke haruar dhe mos llogaritur se kanë qeverisur 4 vite me komunën e Tetovës dhe duke shitur edhe pronën e komunës për këtë qëllim. Të nderuar të pranishëm, a për këta këtë menaxhime kërkojnë votën dhe thuan se janë faqebardh? A faqebardhësi është tua ndërpresësh ndihmën familjarëve të dëshmorëve dhe invalidëve të luftës? Të shkatrosh qytetin e di universiteteve, të manipulosh me popullatën e Tetovës, të ngulfatish në bërlok qytetin e Tetovës, të lejosh që qytetin në rrëz të sharit të jetë pa ujë për pije, të shesës pronën e komunës, të amanësh kafshatën e gojës dhe të lënësh paroga 320 pëntorë të kësajnë të ndërmanjës komunale Tetova-Tetovë. Të nderuar të pranishëm, mu për këtë arsye, këto njerës të papërgjeshëm dhe keq menaxhues, duhet me votën tuaj të ndëshkoni me 24 mars. Prandaj, vota juaj me 24 mars do të kontriboj fitores së madhe të BDI-s, që fjalët të shëndrohen në vepra, premtimet në realizime, sepse ne bashkë ndërtojmë. Urime!